jeni shok në orë Maps TV, një një diore su për luna Minecraft Pocket Edition, bashkë me fidonin kreative. Hajde, fidon për shëndete. Ku jeni shok nëse në orë Maps TV? Hajde, hajde. Se kena me bo një shtepi. Shpi mi dis deti, po nuk jena, po këtu i kena shkollt. Ta shpi moderne. Që kjo? Që kjo dhe... Që kjo shok? Në vinë. Se se shpia ka me konsh moderne. U dykat. Dhe djarë he. Qyshe, qyshe, qyshe. Qysh me hangër. Së për kuptaj. Së me hangër. Një, dy, tri, kotër, pes, and, gjosht. Anglisht, nëjë. Bara s'kena me po një, dy, tri, një, kotër. Pesë. Nuk me konë shumë e madhe shuk. Po na kena me hi edhe. 1, 2, 3, 4, 5. Gjosht e në qëta thë? Gjosht. A qështë? 5 për të në. 3, 4, 5. Gjosht, jam bara me ato. Si televizore ke po qëtash? Po të më këtë shuk. Qa? Edhe një. Qyre? Edhe një. Në da shuk. 3, 4, 5, 6. Oj. So janë? Një, 3. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 15, ku më kom për gatë, ju në zë, 13, 16, 16, ku më kom për gatë, 15, gjosht. Komo në vitë që kjo, bash me që ta. Se? Arreti. Mese, një, dy, tri, katër, pes, gjosht. Tri, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 6, a ma një që shto? Po, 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 pa di që shumë. E ta shqy shdo me vazhdo. Ta shto që si? Mos pori shumë për kryna parketin. Shumë për bujnë edhe që të rënë. Këj të rënë edhe... Po, shiju me pas pak kur të kryu në qëtote. Jo, ma mirë, kështot 15 minuta. Po ku, për di që po thute. Fillim ju shtëpis, ta i mbarim i shtëpis. Me fitanin. Nësem, që është dulbën e ti? Hajde. Po që po thute pas të mejtë, këna me qitë. Po shtët vanë në ma shumë. Qysh? Shtët falë. Njerë ko me konë fillim i shtëpis, shok. Ma. Kolmin që vore këna nga qitë? Ha? Kolmin. Tre kontë qa qysh? Tre kontë qyre. Së kore dhe së kore dhe të e shpia, ta të vidë atjera, që është? Një, këshur të ajtë. Më thash dhe u lenu i vëllohën. Në dhe në shruk me nuva. Vëllohën fë, thash që shi në nuj. Më thash, pse i në nuj, ka i në nuj? Qa shruk ma bukëre. Së keni po kërë? Jo, kam po. Kam po, shpit, qitore. Ljarga i këtu këtira, po. Mi video në tretë, se këna mi po dy video. Mobilimi. Po, video në tretë, mobilimi. Kotërten. Kotërten, ko me boni një shtepi moderne. E moderne kjo, e? Po, ta një dhënë, ko me boni. Ku? Aha. Ku? Që është ku? Jo qëtë, kështë,
pak se e papel. Në pëllon njërë. Po, s'ka, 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 me, video në kotër kena me buqka, trejtë mobilimi, kotërten. Kotërten, nga rojden. Nga rojden të ushta. E ta që shenë kjerë bivu i ta. Veni për anje. Ha? Për në që kina që shenë, no. Që edhe shkëti kina këtë. Shumë më drillën si kështë afshe. Që afshe e krytëm veç fillimin. 5 minuta veç fillimin. Pa për të tashen. Ube që më drillën të gjishtë. Up. Shuk në falni pëse pëdolin shtu shëja të borda. Ka shtu rëmullo këta? Pu. Pa dhe një unë e ka që vida? Pu, shëti të rëzë, a zi qysh? Tepim hëllë, sa shtë di? 2, 3, 4, 5, 6. Hë katastrofë. Na, vish pak shë në pomja një plan. Qësh është? Da një atë titanet s'ke në me po. Titanik. A pësë me po? Jo. Njëja. Je peqes. E keni po shukë dhe fetë. Qa ka me kënë kjo? Qybre? Ku t'vinë zëmbit? S'kanë shumë, sa. Po s'na hinë? Qysh me na hite? Më bonot. O që t'e bre me qitë, sa va zdaj? A zdaj? Jo, be, jo. Ta unë kryt. Pa edhem sa se po bjan shia e po ka shumë lak. Qa shpej? Ma e gollë dhe. Qyqe, dy vene dollë. Qysa, ju kan s'la panik. Ju kan only... You can only sleep at night. Më fërë shumë që për... Ta ke po këtë shpitu li fore. E po, moderne. Prit, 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 prit. Se? Po pëse pja bënsh së? Me që se ma mirë. Po jo, pa që shkime bo, që për bënë ti? Shu be shu e rreti, rreti, apo rren? Veç pak shu këthina pra. U këthim shu kapet. Veç dhe sa tja jepëm planin. Që bre, vala pëtollë jam shuk. Vala pëtollë. Vala pëtollë. Puna, puna. Një kore shuk. Mërse e mërët shuk. Shube. Mërës në kënë të talave. Shuk. A jam për djarë që të rrenat kërove. Që ko që pishlën që këti ndrejt që talava. Pa, që se ke potë. Shu shu, shu mës nga bëk se në video. Se së dungë janë i emrin. Kuna? Se shqipe jam, nuk jam sërba në sen. Dej, që të dë mundo, alë që të dë mundo. Së po dë mundo me piteri. Shu be? Ta gjë që onë zatë ty ta dë. Shu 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 shu. Gjështë atë e tru laft i kam shuk. Ne ma dhe nitro. Peshin e dhe vetë. Shumë e keqe. Ja, më që fort. Po, vërë shumë. Po, vërë i gajë shumë. Se, në e keqë, hashtiku, më që fort hashtiku. Hashtag e mirë. Që fort hashtiku? Jo, hashtag jam shqiptor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 7, 2, 1. Bitches! Yes, yes.
tash këtë mos janë 2 5 1 2 3 4 6 A fshë sa buku shok? Vidë mi. Jo, hashtag imaginata. Pue. Qështë e këna bua dhe me Almirin një herë, po edhe apet. Edhe me muë. Apet imaginata. Edhe me muë, me këna e këpo, edhe na të shpinë, edhe me vëqë me imaginu pak. Ma sërëm këmë bu. Jo, jo, nuk besë se që kam shok që ka që të mirë. Ma që këtë pëllot dyren. O, jo, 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 Haj po, po. Më një që së qitë, rëshpa. Që një inventor janë? Që një inventor janë? Menyn. Uj, me që si shkom fërt. A në dhe, shumë më mirë. Na se vlo ka të bërë. Me që si druna të bërë. A o kon me që si? Blok po fëqëmar, jo që kë është. A fëshë qëre, qërë fidi, qëre. Qëre, a fëshë sa mirë? Po thosë këshu kë keq. Mësë më të regëmë u planin e shpis. Sëpse tjarë është arkitekt. Jështë marë futbolist. Ka dhe ku është rënë? Në... Australia.com Shuj me shuj. Barës me këto. Që në mbët minuto. Isho në namrin kuha, për me bo me kryo dhe që dhe qitë onë, edhe me a qitë gjithë dhe gjomin. Për kam, për, ja be që farë njerë ja qësë pa dritore, ta ja qësë me dritore. Shkoj, du me shpejtu, du me shpejtu. Allo, për ka talë që me i qitë luj. Në kompjuter të emi ku, për shpejt, vesh që ko lak pak. Jo, pak u në shokë, shokë, Shuk vish pa këthina pra se bo më thirë Bobi. U këthim shuk pra se më thirë Bobi për diqka. Pas për kam se gjeq. Tukë. Opa. Shpejdo me shpejtu. O, kuku edhe një onë në kam e të. Kuku! Edhe dy. Ma e di shfarë dy shesëm, asë i dyrë të ajrunit. Më që dhe shme me qilë me pëllë. Jo, jo, se ja këmë i notë. A përshë sa mirë? Këtë që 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 E di mëre O Pa Lo shumë se këto e vëllë është dhuna Nëllë, dhujën, tëra mejt A 2 minuta kena ku Ja, ja posh Pëshmoni të vetën që i bëna me 3 kushë Po në shko ligje He, me tri dyra. Po, s'ko lidhje. Ko lidhje. Me që dhe është dyra dhe shu këthejnë, ju këthejho po shiemi në videon e dytë të përfundimi i shtëpis. Shiemi.